monologu i të dielës ishte mashtrim i rast të dielës, por kësaj here i karakterizuar nga një cinizëm i pa shembull, arrogancë e papërmbajtur ndaj qytetarëve dhe të rive në protestë. Kështu e cilësoi kryedemokrati Sali Berisha reagimin e kryeministrit Edi Rama nga rubrika Shënimet e javës ndaj qytetarëve që prej disa ditësh janë mbledhur në protestë poshtë zyrës së kryeministrit, teksa kërkojnë largim të gjithë klasës politike. Përmes një reagimi në rrjetet sociale, Berisha theksoi se janë një sër vendimesh të qeverisë Rama kundër të cilave protestohet. E vërteta është se këto protesta kanë në themel veprimet me zero transparencë të Edi Ramës dhe qeverisë tij në investimet në Zvernec. Përveç shifrave, disa miliardësh investime, ai nuk mori përsipër kurrë të bëjë transparencën më të vogël për çështjen e pronësisë, për çështjen e mjedisit, për detyrimet që rrjedhin në procesin e antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Berisha akuzoi kryeministrin për firmosje të lejes së zhvillimit në kundërshtim me ligjin, duke patur aktive konflikte gjyqësore për pronësinë. U tha mediave ndërkombëtare se nuk ekziston projekt. Nga ana tjetër, nuk mund të miratohet kurrë leja e zhvillimit pa një projekt apo të paktën një projekt ide. Ndërkohë, në krah të qytetarëve është arrestuar edhe kreu i grupit të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, i cili në një reagim në rrjetet sociale thekson se sulmi i kryeministrit ndaj protestuesve nuk tregon forcë për frikë. Reagimi qytetar as nuk mund të fyet e as nuk mund të përbuzet. Qytetarët vetëm dëgjohen, thekson Bardhi, i cili shton se çdo politikan që e ka trajtuar popullin si dele dihet ku e ka fundin. Protestuesit në bulevarde kanë marrë si dakordsi me Ramën mbështetjen e Berishës për investimet e huaja dhe të familjes Trump, duke kërkuar nga sheshi largimin e 2 literave.